nuk është e vërtet që ka fakte të reja. Është i njëjti shkrimi i gazete periferike amerikane si që është Mother Jones i vitë 2017, si që sillet në momentin e publikut edhe në ditët e sotme. Por, Zoti Berisha nuk është serioz, sepse si që doli dhe sot në rrjetet sociale, ai ka qenë një ndër pështetësit më të flakt të Lëvizjen Bashës në atë periudhë, dhe sot ka nxjerr zëdhënësen e tij, pra nuk ka dalë vetë, por ka nxjerr zëdhënësen e partisë demokratike për ta risjellë në vëmendjen e publikut dhe në vëmendjen e demokratëve. Tani ne kujt Berishti ti besojmë? Berisha së vitit 2017-2018 që thoshte që këto janë fabrikime të Mother Jones-it dhe këto dhe Partia Demokratike dhe Lëvizjen Basha kur nuk ka marrë financime nga rusët, apo ti besojmë zëdhënësen e Partisë Demokratike ditën e sotme? Kjo është e papranueshme në gjykimin tim përmendjet normale. Vetë Zoti Berisha nga ana tjetër i ka kërkuar Departamentit Amerikan të Shtetit dhe Sekretarit Amerikan të Shtetit të sjellin fakte konkrete ku është bërë fjale për non-gratën e ti, ndërsa tani, edhe pse nuk ka asnjë hetim nga qeveria amerikane, nuk ka absolutisht asnjë fakt të ri, bëhet dhe sillet në vëmendje sikur Lëvizjen Basha të ishte një poliagent. Kjo më kujton Mehmet Shehu ndikur, domethënë, sepse Lëvizjen Basha nga një ran ishte deri dia agenti Sorosit dhe sot shpallet agenti Rusëve. Tani edhe i Sorosit, edhe i Rusëve nuk shkon, domethënë, sepse po të shohësh retorikën e Putinit dhe retorikën e Rusëve sot, çfarë thon ata? Ata thonë që Amerika drejtohet nga mafia, drejtohet edhe nga Sorosi. Këtë retorikë nuk dita ketë bërë Zoti Basha, po janë disa politikanë të tjerë në Tiranë që i mëshojnë kësaj retorike.